Unë jam Flamur Shala nga firma Fokus Strategie dhe kësaj radhe po dojmë gjeometri. Një trekend, çfarë do lloj trekendi? Me transformu në formën e një katrori. Me këtë kusht, të thotë sipërfaqja duhet të jetë në të dyja raste e njëjta. Thotë me të njëjtën sipërfaqje. Si arrim këtë? E kem si shembull një trekend në këtë formë. Hapi i parë është me ndërtu, do të thotë një vi paralele e cila kalon këtu të pozicioni kanal, do thot A, B, C, me kalu këto. Hapi dytë është distancën A, B me transponu. Këtu do thot me mendimin e kompasit dhe i kem këto pozitën A dhe B. Dhe nëse ndërtojmë këto një kënd drejt, ne po ndërtojmë një paralelogram i cili ka dy herë sipërfaqen e trekëndshit. Për këtë arsye, mendimin e kompasit e ndajmë, do të thotë këtë vijën e poshtme AB për gjysmë dhe kemi këtu AB pjesëtu për 2. Do thotë kjo është M, mesi i kopisë se A's dhe i kopis se B's, dhe pastaj gjithashtu e ndërtojmë një kënd drejt dhe kjo sipërfaqe është e njëjta sipërfaqe se në trekëndshin ton e mëhershëm, do të thotë trekëndi jon e ka të njëjtën sipërfaqe si paralelogrami AK me. Dhe konalt po thrasim këtë pozit D dhe E, D dhe E. E marim këtë, dhe të të transponojmë këtë katërkend ka poshtë. Dhe tani procedojmë me hapat për me ndërtu prej një, prej çfarë do lloj katërkëndshi një katrore. Për këtë arsye, hapi i parë është me transponu këtë, do të thotë në altësinë A, ka në altë, pasi kemi një transponu këtu, e kërkoj mesin, do të thotë këtu M, mesi, e ndërtojmë një gjysmë rrethi, dhe kjo vija këtu, këtë vijen këtu, thjesht e ngrejmë për pjetë. Pas të e kemi ngrejmë për pjetë këtë vijen këtu, e transponojmë krejt lartësin e re, e cila thirët C, po e thrasëm C, dhe dhe të thëtë pastaj, kemë këtu një katrore, e cila e ka C-në si lartësi dhe C-në si gjërësi dhe dhe thot C kvadrat, kjo si përfaqja e re këtu, kjo si përfaqja e re është një katror, një kvadrat e cila e ka gjërësin dhe lartësin e njëjtë. Dhe thot detyrën tonë e kem kry, kem shku përmes, dëmë thonë, përmes këtyre metodave, prej një trekëndshi, të një katrore, thjesht mendimin e kompasit dhe vizores, pa e ditë se, dhe thëtë, sa është sipërfaqja.